laboratorin departamentit të mjedisit dhe burimeve natyrore, pjesë e fakultetit bujqësis dhe mjedisit në Universitetin Bujqësor të Tiranës, në bashkëpunim me FED Invest, do bëjmë një prezantim të shkurtër mbi plerat komplekse që përdoren në bujqësi, të fokusuar kryesisht në plerat kristalore, të cilat kanë përdorimin më të gjerë, vlerat e tyre dhe çfarë duhet të di fermeri së pari për të njohur dhe pastaj për të përdorur në mënyrë sa më efikase. Plerat komplekse përbëhen nga azoti, fosfori, potasi dhe mikroelementet. Në etiketa kur lexojmë plerat nuk jepen asnjë nga këto elemente. Po shkruajnë në këtë mënyrë: numër, numër, numër plus TE. TE janë element, mikroelement që ndodhen me pakicë, prandaj quhen trace element, element gjurëm. Për shembull, një nga formulat më të përdorshme në Shqipëri është 15 5 30, plus kuptohet të gjitha janë plus mikroelement. Pra, 15 azot ka shumë pak nevojë për fosfor dhe rritet sasia e potasit. Si pedagog i Universitetit Bujqësor Tiranës, falenderoj dhe FED Investin për këtë iniciativë, për të dhënë një informacion të tillë modest në dispozicion të fermerëve tanë.